Thuaj se 2 në 3 shqiptarë mendojnë se presidenti i ri duhet të zgjidhet një person që nuk vjen nga skena politike e vendit. Vetëm 1 në 3 shqiptarë do ishte dakord që edhe presidenti i ri të jetë politikan. Barometri në Euronews Albania i pyeti shqiptarët lidhur me çfarë mendojnë ata për zgjedhjen e presidentit të ri, çështje që po diskutohet gjatë në opinionin publik që nga dita kur mazhëranca nisi procesin për zgjedhjen e tij. 73% e shqiptarëve duan që presidenti të zgjidhet nga populli, vetëm 1 në 5 shqiptarë mendon se kandidati mund të vijë nga politika, por ai duhet të jetë konsensual. Mes qytetarëve nuk ka një preferencë të ndjeshme lidhur me gjininë e presidentit të ri. Gjysma e shqiptarëve mendojnë se gjinia nuk sjell asnjë ndryshim në këtë rast. Sa i përket preferencës lidhur me gjininë e presidentit të ri, gjysma e shqiptarëve mendojnë se gjinia nuk sjell asnjë ndryshim në këtë rast. 1 në 3 shqiptar mendon se presidenti i ri duhet të jetë grua dhe më pak se 1 në 5 shqiptar preferojnë një burr për president. Sa i përket vlerësimit të presidentit aktual Ilir Meta, shqiptarët në mënyrë dërmuese e vlerësojnë si negative punën e tij gjatë mandatit presidencial. Më pak se 1 në 10 të anketuarëve vlerësojnë pozitivisht punën e Metës gjatë këtyre 5 viteve dhe thuajse 1 në 5 shqiptar nuk ka një mendim pozitiv apo negativ për punën e tij. Gjetjet janë të anketës së barometrit në Euronews Albania kryer nga MRB dhe data centrum në nivel kombëtar në datat 25 mars deri në 5 prill me 1000 intervista ball për ball në familje.